Përshëndetje, temat e radhës në fizik janë shkëmbim i desh dhe përtej sistemi ton diellor. Mësimet ndodhet në faqen 68 deri në faqen 71. Shkencëtarët në shumë vende të globit në fakt i kanë shtruar vetes disa pyetje rreth yjeve dhe planeteve ndër vite, kanë grumbulluar të dhëna nga vlojtimet dhe kanë përpunuar shpjegime për to. Por ndonjëherë shpjegimeve të ngjashme janë përpunuar në vende të ndryshme në kohë të ndryshme. Pse ka ndodhur kjo? Ka disa arsye sepse shkencëtarët mund të mos kenë pasur dijeni për një shpjegim të ngjashëm të ishte përpunuar në një vend tjetër. Pse? Sepse shkencëtarët nuk kishin mundësi të komunikonin me njëri tjetrin si në ditët e sotme. Pra një punim ose një botim mund të mos ishte botuar fare, ose mund të ishte botuar në një gjuhë të pakuptueshme, për shembull si në latinisht që tham nga era e kaluar, nga mësimi i kaluar. Pra tham që nuk kishin mundësi komunikimi si në ditët e sotme. Në disa raste, kur njihej puna e të tjerëve, rast tjetër ky, shkencëtarët janë përpjekur të përmirësojnë shpjegimet dhe modelet ekzistuese. Shohim pak astronomia në Indi. Astronomi indian Aryabhata lindi në Indi në vitin 476, rreth 1000 vjet para Kopernikut, që e diskutuam herën e kaluar. Ai e shpjegon televizion e yjeve me rrotullimin e tokës rreth boshtit të saj. Kjo shpjegon të si pas ti pse kemi ditë dhe natë. Një matematikan e astronom falë tjetër indian, Brahmagupta, i është afruar ligjit të gravitetit të Newtonit. Këto ide shpjegonin të dhënat e projtimeve të astronomëve. Astronomia në Afrikë. Para shumë vjetësh, egjiptianët përdonin pajisje si orat me ujë për matjen e kohës. Ata përdonin Merkhet, që është një pajisje që përcakton të pozicionin e planetve dhe yjeve në qiell. Ata kryen një numër të madh vrojtimesh dhe ndërtuan kalendarin me 365 ditë, duke parë përsëritjen e stinëve. Por ama ata nuk arritën të kuptojnë se kjo vjen nga rrotullimi i tokës rreth diellit për 365 ditë. Astronomia në vendet e lindjes së afërt. Të dhënat më të vjetra për vrojtimet astronomike janë nga Babilonia, Iraku i sotëm. Në fakt ato përmbajnë regjistrimin e vendodhjes së planetëve dhe të ndodhjes së eklipseve. Këto të dhëna u përdorën më vonë edhe nga astronomët grek dhe indian. Rreth 1000 vjet më parë, astronomët arab përkthyen librat e astronomëve grek. Ata u përpoqën të përmirësojnë modelet ekzistuese në atë kohë për të shpjeguar lëvizjet e planetëve. Pra modelet ekzistuese që ishin atë kohë munduan që të përmirësojnë në mënyrë që të shpjegonin lëvizjen e planetëve dhe të yjeve dhe për të bërë parashikime më të sakta. Shumica astronomëve pranuan modelin geocentrik, pra modelin që thamë e gabuar, sepse kemi thënë që është modeli heliocentrik. Ata pranuan modelin geocentrik, pra modelin me tokën në qendër. Por kishte edhe nga ata që ngrinin pyetje ndaj këtij, prandaj këtij modeli. Një nga këta astronom, Al-Haytham, shkroi për modelin geocentrik të Ptolemeit, që thamë përmirësuar rreth vitit 1000. Më vonë ai mendoi se toka rrotullohet rreth boshtit të saj. Një astronom tjetër përpunoi një model ku shpjegonte formimin e fazave të hënës. Një nga meritat e këtyre astronomëve ishte se ata ndërtuan shumë observator, vëzhgues domethënë, dhe paraqitën shumë përgatitën dhe paraqitën shumë pajisje si astrolabi. Me këto pajisje ata arritën të kryen matje të sakta mbi yjet dhe planetet. Ata përpiluan harta të detajuara mbi vendodhjen e yjeve. Shohim pak pyetjet 2 dhe 3 në faqin 69. Pyetja 2 thotë: pse kishte rëndësi përpunimi i pajisjeve të reja astronomike? Jo, më falni, kjo është pyetja 3. Pyetja 2 thotë: tregoni disa pajisje astronomike që kanë përgatitur astronomët. Kemi thënë nga mësimi i kaluar, sepse sot përmendëm orën me ujë ose Merkhet, teleskopi, kalkulatori, pra llogarici, observatori, që të vëzhguesi, astrolabi, mjet orientimi e shumë të tjera. Pyetja 3 thotë: pse kishte rëndësi përpunimi i pajisjeve të reja astronomike? Rëndësia ishte madhe, sepse tham që shkencëtarët përpiqeshin të përmirësonin modelet ekzistuese në atë kohë për të shpjeguar lëvizjen e planetëve dhe yjeve dhe për të bërë parashikime më të sakta. Kalojmë pak tani tek mësimi përtej sistemit diellor. Në fakt, po të vështrojmë qiellin natën, do të shohim një shiri të bardhë të zbehtë yjesh, kur qielli është i kthjellët.
në një natë e errët themi ne kthjellë, do të thon pare, dhe që të mos ketë hënë natë pa hënë. Në fakt ajo anyjet e galaktikës son që quhet rruga e qumështit. Fjala galaktik vjen nga greqishtja lashtë, do të thotë qumësht. Galaktika është një bashkësi yjesh edhe planetesh që përmban mijëra milion yje në të. Galaktika jon është një ndër mijëra milion galaktika që ndodhen në univers, pra në gjithësi. Një galaktik tjetër është Andromeda. Anija kozmike Voyager 1 është lëshuar nga Toka në vitin 1977. Për gjithë këto vite, ajo është akoma në hapësirë. Ajo u projektuar për të studiuar planetët Jupiter e Saturn dhe tani është objekti më i largët i ndërtuar nga njeriu. Në kufijtë të sistemit diellor është brezi i Kuiperit, që shtrihet nga orbita e Plutonit jashtë saj. Pas brezit të Kuiperit është reja Oort. Në fakt, ylli më i afërt me diellin tonë është Proxima Centauri. Ai është zbuluar në vitin 1915 dhe mund të shihet vetëm me teleskop, pra jo me sy të lirë, zakonisht nga hemisfera jugore, jo ku ndodhemi ne, sepse ne jemi në hemisferën veriore. Ky yll ka diametrin rreth 7 herë më të vogël se ai i diellit tonë. Pra, ky yll është më i vogël. Reja Oort shtrihet në një zonë me rreze sa rreth 1/4, pra së çereku e largësisë së diellit nga Proxima Centauri. Dielli dhe sistemi diellor janë pjesë e galaktikës rruga e qumështit, pra pjesë e galaktikës sonë. Shumica e yjeve që shohim janë yje të kësaj galaktike. Rruga e qumështit është një galaktikë spirale. Ajo ka formën e diskut me një zgjerim në mes. Sistemi ynë diellor është në rreth 2/3 e largësisë nga qendra në skaj të saj. Figurat që kemi ne për rrugën e qumështit janë modele dhe jo foto, pra nuk janë fotografi që mund të merren nga njeriu. Shkencëtarët kanë përdorur vrojtimet me teleskop për të krijuar idenë mbi formën e galaktikës sonë. Shiriti i bardhë si tym që shihet në qiell kur vrojtojmë përgjatë diskut është një përqendrim yjesh. Kur vrojtojmë në drejtime të tjera nuk ka kaq shumë yje. Një ndër galaktikat më të bukura është Andromeda, galaktika spirale më e afërt me galaktikën tonë rruga e qumështit. Mund të shihen gjithashtu dy nga galaktikat fqinje me ne, Reja e Madhe dhe Reja e Vogël e Magellanit, pra i kemi dhe të emërtuara. Në fakt, për të vërojtuar detajet e galaktikave, duhet përdorur teleskop. Nuk mund të shihen me sy të lirë. Astronomët me anë të teleskopit kanë dalluar miliarde galaktika, por është e pamundur të numërohen të gjitha. Galaktika ka forma të ndryshme dhe jo vetëm spirale, siç është galaktika jona apo galaktika e Andromedës. Gjithësia apo universi përfshin çdo gjë që ekziston: yjet, planetet, hënat e tyre, kometat, asteroidët, meteorët, përfshin edhe neve madje. Universi është pafund, pra nuk ka kufi. Nuk ka kuptim që ne të pyesim se çfarë ka jashtë universit, sepse universi përfshin gjithçka që ekziston. Shkencëtarët në fakt, Selim pyetja sa yje ka. Shkencëtarët pohojnë, thonë se ka më shumë yje se sa kokriza rare në të gjitha plazhet e tokës. Por realisht është e pamundur që të numërojnë kokrizat e rarës. Atëherë si arrin shkencëtarët në këtë përfundim? Ata numërojnë kokrizat e rarës në një vëllim të vogël, për shembull në 1 cm3. Pastaj vlerësojnë se sa cm3 mund të kenë të gjitha plazhet dhe shumëzojnë dy numrat. Në mënyrë të ngjashme, astronomët numërojnë edhe yjet. Ata numërojnë yjet në një zonë të vogël të kupës qiellore. Pastaj shumëzojnë këtë numër me numrin e zonave që ndahet kupa qiellore për të gjetur numrin e të gjithë yjeve. Ne nuk mund ta njohim asnjëherë numrin e saktë yjeve, gjithmonë për llogaritet me parafërsi apo të galaktikave. Shkencëtarët bëjnë vlerësimin e parafort të këtyre numrave njësoj si për numrin e kokrizave të rrerës apo edhe të njerëzve dhe të kafshëve në planet. Shohim pak pyetjen 3 në faqen 71 që thotë: pse është e pamundur të numërohen të gjithë yjet e rrugës së qumështit, pra të galaktikës sonë? Kjo është e pamundur sepse jo çdo gjë që shohim në qiell natën është ylli galaktikës sonë, rruga e qumështit. Disa objekte të ndritshëm, por jo të qartë, janë galaktika të tjera, siç thamë dhe galaktika Andromeda. Detyrë klase, ushtrimet 1 në faqen 69, 4 në faqen 69 dhe 2 në faqen 71. Detyrë shtëpie, ushtrimi 1 në faqen 71. Edhe njëherë mësimet janë shkëmbimi desh dhe përshtej sistemit ton diellor. Mësimet janë nga faqa 68 deri në faqen 71. Kalofshi mirë.